Tani, të luajmë te pjesa që pse ju bindë kjo politikës në këto emërime, apo të paligjshme, ministrit vet apo ministrave të vet, se besoj se kështu duhet këtë funksionuar. Është ajo pjesa pastaj që nëse ti nuk i bindes politikës, ti je shumë shkurt në një vend. Kjo është situata që kemi. Nëse ti nuk i bindesh, ti rri vetëm 3 muajat. Nëse ti i bindesh, atër ti duhet firmosësh. Pra bindje është barabart me firmosje. Në firmosjet e paligjshmërisë janë në dëmin tënd personal. Kjo është pak a shumë historia e Met Rumbullakut për mendimin tim. Arman, e një da pyetje për Pa e thonë me emër, po duke e cituar vetëm si policia shtetit, ka qënë vetë kreu në fakt të instrukturës posaqme, Zotë Eldin Dumani, që në disa takime me ne, madje me gazetarët, takime informale në fakt, ku të shtyrë edhe nga fakti i këtyre punëzit policisë që përmendu më herët që dalin në dosit e spakut. Zotë Dumani ka këmëngullu në fakt që bashkëpunimin me policinë e shtetit e ka pasur korrekt dhe si pas ti të sukses shumë. Sa i takon dërheqës, unë besoj se Zotë Rëmbullaku u gjendë në kushtet ku donda apo s'donte do jep të dërheqën, për shkak se ministri nga nga tjetër, ministri i Brendshëm, zorë një udhëzim mbi procedurën e zjedhjes drejtorit të përgjithshëm policisë shtetit. Një lloj procedure që nuk ishte aplikuar nga Zotë Rëmbullaku në momentin që ai u emëruan këtë detyrë. Dhe besoj ishte para një fakti që na duhet një drejtor tjetër me këto kritere, apo si pas kësaj burokracie. Po pse, nuk i plëtson të këto kritere, Zoti Rumbullakut? Nuk ka logik të kjo, nëse drejtori para ka lusë suksesën, pse duhet ndruar me këto logik? Ne kemi pasur një takim sot me Zotin Hoxha, ka qenë një takim informal që ka bërë me gazetar. Me kë keni pasur takim? Me ministrin e Brendshëm, Zotin Hoxha. Ka qenë më shumë një takim informal për marrën e detyrës me nisjen edhe të sezonit tani në shtator. Tashmë ka një ligj të ri të policisë shtetit që ka hyrë në fuqi dhe Zoti Hoxha e interpreton në këtë formë. Ligjin një farë forme e detyron për të hapur garën sepse duhet funksionoj në këtë formë. Edhe Zoti Rumbullaku është i lirë për të garuar dhe mund të aplikoj për të qënë pjesë e garës për të bërë drejtor i përgjithshëm. Praktikisht, në momentin që ligji është në fuqi, Ministria e Brendshme është detyruar të hapë garën për të shkuar dhe për të bërë emërimet në policitë shtetit si pas ligjit. E njëta gjithë do të ndodhë në fund të shtatorit apo në fillim të tetorit me të gjitha drejtorit e qarqeve në të 12 qarqet e vëndit dhe po ashtu edhe me drejtorët e departamenteve në drejtorit e përgjithshme. Pra, janë të gjitha poste që do të zgjidhen përmes konkursit, përmes një gare të hapur. Ditën e sot me zyrtarisht është hapur gara për drejtorin e përgjithshëm dhe kanë afat 7 ditë të gjithë të interesuarit që kanë ego profesionale për të shkuar dhe për të garuar për këtë post. Ka që të të ligji, këto janë regullat që ata kanë përcaktuar, kanë vënd disa kriterë që sigurisht janë parë me kujdes, se sa do të respektohen dhe se si do të zgjidhet, është kretë tjetër diskutim dhe pritet të shihet vetëm në fund. Do tjetë një komision që do të presë gjitha kandidatura, do të vlerësoj apo pikëzoj në mënyrë konkrete të gjithë kandidatët. Kandidati më i pikëzuar do të shkoj ministrit të Brendshëm. Dhe ja kalon qeverisë, do në kryeministit për ta emëruar. Kjo është paka shumë procedura ligjore që do të ndiqet. E ritheksoj dhe njërë tjetër, nuk dihet e si do të bëhet, nëse do të ketë ato diskutimet jo e mërua, jo po u paracaktua, si që në fakt ka ndodhur me drejtorin e AMP-s, apo edhe me kreun e gardës pak ditë më parë, shtu që mbetet për të vlerësuar se si do të ndodhë. Me gjithatë, në optikën time, është mjaft pozitive të paktën që tashmë, jo për krye policin, por më tepër për drejtuarit e qarqeve. Se pozicionet kyqe janë 12 drejtorit e qarqeve. Dhe unë bajmë ndonë, ka nëja 15 vjetë, më shumë. Ndallojmë pak të ligji, pasaj shkojmë këtë 12 drejtorit e qarqeve. Përja ta mbarojmë. Zotë Dema e shpjegoj pak, po nuk në thamë nëse si ligji nëmër 82 i ri i policisë shtetit, ka hequn nga detyra drejtorin e përgjithshëm policisë shtetit. Këto unë nuk arrita kuptojnë nga teknika ligjore. Ata që më dëgjojnë e kuptojnë. Ligji i ri, policisë shtetit i hyrë në fuqi në Korrik, nuk e di kur ka hyrë në fuqi, se duhet të anëzirë, mes Korrikut. Jo, në mes të gushtit, sepse në fund Korrikut është votuar. Neni 56 i ligjit 82 të rritë policisë shtetit.
nuk shpjegon asgjë se ç'ndodh me drejtorin e përgjithshëm që është në detyrë kur hyn në fuqi. Dhe kjo nënkupton faktin e dispozitave kalimtare që duhet patjetër të ketë një ligj. Un po shoh dispozitat kalimtare dhe këtu flitet vetëm për kapterrat.